test, poet I lindur, e me një këndvështrim tejet filozofik dhe ideologjik, krimtaria të cilit është mjaft e dashur për lexuesit. Ai është Fatmir Muja, poet dhe producent I njohur artistik me veprimtari të gjerë në Kosovë, Shqipëri dhe diaspor, I cili ka vendosur të ndaj me lexuesit e tij për jetimet dhe ndjesit më të bukura që I sjell në poezitë e veta. Në ciklin e takimeve artistiko-letrare Bisedë me autorin, të organizuar nga Libroteka e Institutit Shqiptar të Mendimit dhe Qytetërimit Islam, student dhe dashamirës të poezisë së Fatmir Mujës, autori që deri më sot kishte mbajtur vetëm kontakte virtuale me publikun e gjerë, patë rastin të dëgjojnë me ëndje përvojën për jetimet e tij, si dhe pikpamjet filozofike mbi artin, të vërtetën dhe fjalën. Sipas Mujës, ndjesitë e njeriut nuk mund të përshkruhen dot me fjalë, dhe artistët cilët janë më të aftët në të shprehur, arrin të përcjellin vetëm deri në 50% të asaj që përjetojnë. Këndvështrimi I tij mbi dashurinë është tejet I veçantë dhe mbetet boshti I pothuajse të gjithë krimtarisë së tij artistike e letrare, dashuria në të tre dimensionet e saj. Pikërisht dashuria është lulëzimi I gjithë jetës. Madje, edhe në Kur'anin e Madhnushëm fjala dashuria është përmendur vetëm për frymorin njeri. Asnjëherë nuk është thënë që Allahu I do malët apo I do lumejt, I do liqejt, por gjithmonë kur futet në perspektivë qenia njerëzore, atëherë flitet që Allahu I do ata dhe ata e duan Allahun. Dhe me që dashuria është lulëzimi I gjithë shkaje dhe është vetë burimi I jetës, atëherë në momentin kur zemra zbrazet nga dashuria, është prishur kurora me gjithë jetën dhe ekzistencën. Dashuria ka tre përmasa. Dashuria e parë, dashuria epshore, ku futën të gjitha kategoritë e ekzistencave të frymorëve. Përmasa e dytë e dashurisë është dashuria e pasë ndërnjerëzore, kur dy veta duhen pa interes, bëhen një dhe vazhdojnë prapë të mbetën dy pa I humbur identitetet e tyre. Dhe dashuria e nivelit të tretë, dashuria hyjnore, e cila nuk ka ndonjë objektiv dhe lulëzon vetdia gjallë. Motej, ai foli për të natyrshmen dhe të mbinatyrshmen, për ideologjinë dhe për shpirtshmërinë, për besimin dhe mendimin. Të gjitha këto tema janë subjekte të krimtarisë së tij. Është interesant fakti se e gjithë krimtaria e poetit Muja, edhe pse shumë e pëlqyer mes lexuesve, nuk është e përmbledhur në libra, por e publikuar në formë digjitale, kryesisht në rrjetet sociale. Fal Institutit të Mendimit dhe Qytetërimit Islam, tashmë ai mendon se ka ardhur koha që të jetë më pranë lexuesve të tij dhe të ndajë me ta për jetimet dhe ndjesitë e veta. Kam konsideruar që është koha që të jem më I pranishëm, po I them shprehimisht me njerëzit e mi, me lexuesit e mi, të thyhet edhe ajo barriera që njerëzit që shkruajnë më mirë është që të ngujohen dhe të mos dalin se edhe mund ta humbasin prestigjin, nuk jam pro kësaj. Përveç nëse ata njerëz që shkruajnë gënjejnë. Unë nuk mund të them që çdo herë mund ta them nëpërmjet gjuhës atë që ndjej, sepse gjuha në një mënyrë tjetër është produkti I egos. Nuk do të thotë që ju nuk I përjetoni ato që kalojnë edhe tek unë. Thjesht disa mund t'i shprehin, e kanë mundi t'i shprehin, disa nuk mund t'i shprehin. Natyrisht nuk e mohoj që edhe ka edhe përvoja të tjera, atë ndua t'i ndaj me ju. Sepse nëse e gjithë begatia që manifestohet një shpirt nuk ndahet, atëherë I bie që ai personalitet prapë është egoist. Muja premtoi se ndoshta në të ardhmen poezitë e tij do të shohin dritën e botimit. Autori rrëfen se synimi I tij është një kolan me 12 vëllime, por që do të kërkojë një kohë të gjatë derisa të jetë në duart e lexuesve. Nuk do të thotë që s'ka bisedime me shpirt botuese. Janë ca kërkesa, por synimi im është që dalë me një botim me 12 vëllime. Punoj herë mbas here, dhe më dhe përmenda librin e muzikës, është libri tjetër pema jetës, libri bardhë që sigurisht do ta ketë dizajnin e bardhë, më po I shpalos për herë të parë në publik këto, s'prish punë nëse dikush frymëzohet edhe merr ideja më I lumtur, se shpesh thonë shumë njerëz, po këtë tekst, po këtë po e mori,
edhe duhet kemi këtë ardhën nëse njerëzit s'kanë idetë veta dhe jo nëse i marrin tonat. Kështu që nuk përjashtot mundësia për botimet edhe në formë libri, por nuk besoj që do jetë shumë shpejt. Në një libër që po punoj tani, që është ka filluar më herët, pastaj kam pasur një pushim, një kozgjatje mbase më shumë se një vjeçare dhe tani jam rikthyer, me titull Libri i Muzikës. Flitet pikërisht për dimensionin e muzikës si art, një dimensional, dhe fillon nga Demi Havaja dhe një kapitull i kushtohet tërësisht, domthonë ndarjes së artit, domthonë në kategorinë Habilit, pastaj mbas vrasjes së Habilit, fylli ran duart e Kabilit dhe Kabili dihet se për çfarë do ta shfryzoj artin, domthonë ka interesat e veta, ka fushatën e tij politike, fushatën e tij eksploatuese ekonomike e tjera e tjera e tjera. Takimi u zhvillua në formën e një bisede të lirë, e ndërthurur me recitime nga poezitë e autorit dhe me shfaqje fragmentesh nga disa prej produksioneve të tij artistike. Pas çdo recitimi dhe materiali filmik, ai shtjelloi dhe komentoi për auditorin vargje, ide dhe këndvështrime, duke nxitur debat dhe diskutime. Ky takim la përshtypje të mira tek studentët e planishëm, të cilët u futën në botën artistike të autorit për të kuptuar edhe më thellë shumë nga poezitë e tij filozofike. Në fakt për mua ishte hera e parë që e kisha përballë autorin, pavarësisht se kisha lexuar diçka nga poezitë e tij, por ishte një bisedë ose muhabet siç e quajti ai interesant, duhet të thënë. Por shpresojmë ashtu siç tha edhe vetë që të kemi në dorë poezitë, ndoshta në një libër, sepse deri tani janë vetëm në format online. Në poezi vërtet shumë të gjalla, nuk ka nota revoltuese, janë poezi të ëmbla, gati-gati romantike me një përzgjedhje shumë të hollë dhe shumë të bukur fine të fjalës poetike. Kë autori Fatmir Mujën na u bashkangjit në këtë bashk bisedim të sotëm dhe ishte prezent duke në shpalosur disa nga idetë e veta, mendimet e tij, ngjarjet personale dhe bot kuptimin e tij. Ishte një dhuratë për ne, ta ndiqnim dhe ta dëgjonim. Nëse që isha pjesë e kësaj bisede, nëse që arrita të ndjeje edhe poetin, për vetë faktin se unë mora të lexoj edhe nga poezitë e tija, gjatë interpretimit do të kuptosh poetin edhe, përpo që ta kuptojnë do pak, por të them të drejtën, ky takim më mundësoj që unë ta kuptoj shumë më shumë atë. Kritikët dhe lexuesit e konsiderojnë poezinë e Fatmir Mujës te përprekse, të bën të lotosh dhe të imponon buzëqeshjen, të trazon shpirtin e të ngacmon zemrën, të prek plagën e të rikujton dhimbjen. Njeriu përveç se vjen në tokë duke qarë, ai gjithashtu vjen edhe duke i shkaktuar dhimbje të ëmës së tij. Por aty ku është dhimbja, është edhe dashuria. Për hir të dashurisë janë bashkuar fillimi me fundin, sepse për hir të saj ekzistojnë edhe fillimi, edhe fundi.